5 ditë, 5 koncerte me vegla frymore dhe instrumentist nga e gjithë bota. Ky ishte International Albanian Brass Festival, festivali ndërkombëtar i tunësit i mbajtur në Tiranë prej datës 18 deri më 22 maj. Artistë nga Shqipëria, Kroacia, Spanja, Amerika dhe deri nga Meksika i dhuruan publikut shqiptar emocione të papërsëritura. Me dy skena të ngritura, njëra pranë Universitetit të Arteve dhe tjetra pranë Amfiteatrit të Liçenit Artificial, ky organizim risolli edhe një herë në kujtes traditën dhe vlerat muzikore që përcjellin veglat frymore. Fillimisht, International Albanian Brass Festival ishte menduar të hapej në Shkup, por për shkak të klimës politike dhe vështirësive ekonomike nga ana e organizatorëve, u zhvillua në Tiranë për të dytin vit radhazi.